Mes Tiranës dhe Athinës vjojnë tensionet diplomatike, që pasuan arestimin e kandidatit të opozitës për bashkinë e Imarës Fredi Beliri, në akuzën e shitbljerjes së votave. Në orët e fundit, pas interesit të mediave greke, ka reaguar edhe Departamenti Amerikan i Shtetit, që ka bërë thirrje autoriteteve shqiptare që të zbatojnë me ndershmëri dhe barazi të gjitha ligjet dhe rregullat. Gjithashtu, institucioni në fjalë ka kërkuar që Tirana zyrtare të garantojë vlefshmërinë e zgjedhjeve, duke apeluar që të gjitha palët e përfshira të veprojnë në përputhje me ligjet në fuqi. Është me rëndësi që kushdo të veprojë në përputhje me ligjet dhe rregullat që qeverisin zgjedhjet, si dhe me rregullat ndërkombëtare, përfshirë ato që ndalojnë shitbljerjen e votës, ka deklaruar një zëdhënës. Në reagim, mediave greke u është bërë qartë se përfaqësuese ambasadës amerikane do të marrin pjesë në monitorimin e procesit zgjedhor. Mediat e vendit fshin shkruajnë më tej se her pas here minoritarët grek denoncojnë metodat sipas tyre të palishme të qeverisë shqiptare për t'u marrë tokat, duke u detyruar t'i braktisin ato dhe t'u kalojnë shqiptarve. Synimi të gjithë kësaj, sipas gazetës Kathimerini, është ndryshimi i përbërjes së popullsisë së Himarës në favor të shqiptarve. Sot polemikat po evoluojnë në përplasje dhe incidente që synojnë parandalimin e shkatrimit të banesave. Për këtë arsye, zgjedhjet e së dielës janë të rëndësishme, pasi secili do që ka kryebashkiakun e tij ka një armë të fortë në dorë, shkruan më tej gazeta.